Bisha I Rrugës, Togg T10F nga Turqia. Ne një ngjarje madhështore, në Istanbul, Turqia ka prezantuar makinën e saqte pare elektrike, Togg T10F, një simbol I inovacionit digj I krenarisë kombëtare. E përshkruar si Bishën e Rrugës, Togg T10F përfaqëson nisë poketerin e industrinë automobilistike turke, duke ofruar performanse të larte DHE teknologji të avankuar. Makina është projektuar për të kene mikesore me mëgjedisin, duke kontribuar në reduktimin e emitimeve DHE promovimin e energjise, se pastër në rrugët e turkise DHE me gjere. Me lingja elegante, DHE I njëshe design modern, Togg T10F tërhek vëmëngjen me njëhere, duke ofruar një përvojë të pakrahasueshme vizuale, për së dokend këj e shikon. Togg T10F është pagjisur me teknologjinë me të fundit, përfshirë një system infotainment intuitive, DHE funksionalitete, të avankuara sigurie për të përmiresuar përvojën e drejtimit. Një nga vesurite me të shkuarat e Togg T10F është autonomia, e saqë mbreselenese, duke e bere atë ideale për udhëtim të gjata pije nevojën për karikimet e shpeshta. Prodhimi I Togg T10F është në I hap I rendesishem për para për industrinë automobilistike të Turqisë, duke krijuar vende pune, DHE duke rritur ekonominë kombëtare. Kjo makinë elektrike është gjithashtu në I dëshmi e për kushtimit të Turqisë. Për të ndjekur tendencat globale të këndrueshmërisë, DHE inovacionet teknologjik në transport. Per përdëruesit e YouTube, DHE krijuesit e përmbajtjeve, muzika PA të drejta autori është opcioni I përsosur për videot koe para kesin Togg T10F, duke shmangur problemet ligjore. Muzika koe përdoret në vlogje DHE video të qera për makinat duhet të zgjedhen nga biblioteka. Audio e YouTube e qila ofron për zgjedhje të gjere DHE qilesit e larte. Krijuesit e përmbajtjeve këdëshirojnë të shfaqin Togg. T10F në kanalet e tyre mund të përdorin muzikën. Nga kjo, biblioteka për të përmirësuar përvojën e shikuesve. Duke zgjedhur muzikën PA, të drejta autori, krijuesit mund të sigurojnë që videot e tyre të këndrojnë të mbrojtura. DHE të pashtueshme me politikat e platformave. Togg T10F jo vetëm pjesëll një epoke tere për transportin në Turqi, por I DHE frimezon krijuesit e përmbajtjes në mbare botën për të eksploruar mundësi të regja. Kjo makine e gjashtë të zakonçme premton të behet një ikone në botën e automobilizmit, duke ofruar një gjë përvojë unike DHE emocionuese për të gjithë entuziastet e makinave.